Kjo javë ka nisur dominimin e vranësirave të shpeshta gjatë ditës së sotme, duke bërë që të kemi adhenime kthjellimesh dhe vranësirash. Pritet që këto vranësira në orët e mbrëmjes dhe natës vonë të kenë shtim të tyre duke sjellë rreshtje shiu si fillim në zonat vej perëndimore, por në orët e vona të natës dhe mëngjesin e ditës së martë parashikohet që këto rreshtje të përfshijnë gjithë territorin shqiptar. Pritet që rreshtjet e shiut hep pasere të jenë formën e rebesheve në zonat verilindore dhe po ashtu edhe në skajin jugor pritet të kemi her pasere rebeshe afatshkurtra shiu. Duke filluar nga dita e mërkurë dhe në vijim, kemi përmirësim graduar të kushteve të modit, po mbetet vranësirat e shpeshta prezente në zonat malore duke krijuar mundësira për rreshtje të pakta dhe të izoluara shiu që nuk do të jetë problematike. Pas ditës së premte, fundjava, shtuna dhe diela parashikohet të jenë në dominimin e kthjellimeve dhe kalimeve shumë të pakta të vranësirave, këto të vranësira do të jenë më shumë prezente në zonat malore. Për sa i përket temperaturave të ajrit, pritet që maksimumi ditën e sotme mos shkojë më shumë se 26 gradë Celsius, por si pasojë e prezencës së rreshtjeve të shiut gjatë ditës së martë, pritet që të kemi një rënje të ndjeshme të temperaturave të ajrit në maksimumet e tyre duke bërë që ato të zbresin edhe në 23 gradë Celsius. Nga dita e mërkurë në vijim, pesimritje graduale të temperaturave të ajrit duke bërë që deri në fundjavë ato të ngjiten edhe në 27 gradë Celsius. Për sa i përket vendeve të rajonit, po ashtu gjatë kësaj fillim jave do të jenë ndikimin e vranësirave të shumta të cilat do të krijojnë mundësira për rreshtje të pakta shiu kryesisht në Kosovë, ndërsa Maqedonia e Veriut pritet që të jetë në një dominim më të moti të qëndrueshëm. Për sa i përket temperaturave të ajrit, parashikohet që ato në Kosovë të jenë jo më shumë se 22 apo 23 gradë Celsius, ndërsa në Maqedoninë e Veriut parashikohet të ngjiten edhe në 25 gradë Celsius. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.